lutja ose duaja është një rrugë e domosdoshme për të komunikuar me Allahun. Një rëndësi të tillë e gjejmë të përshkruar edhe në Kur'anin famlart. Ajeti 77 në surën Furkan. Thuaj, Zoti im nuk do t'ju përfillte sikur të mos ishte lutja juaj. Njeriu kërkon qetësi shpirtërore përmes lutjes dhe pendimit. Në Islam, lutja është adhurim dhe manifestohet në dy forma. Lutja individuale me vullnet të lirë në çdo kohë dhe në çdo moment, e njohur ndryshe si dua, dhe lutja urdhëruar e cila realizohet përmes ritualit të faljes ose namazit. Duaja në aspektin gjuhësor vjen herë në kuptimin e kërkimit të ndihmës e adhurimit, e herë në kuptimin e lutjes. Në aspektin njerëzor, lutja është kërkesë. Çdo nevojë morale e materiale ne e kërkojmë prej Zotit. Kjo lutje mund të jetë me fjalë, mund të jetë me gjendje, mund të jetë edhe thjesht me zemër. Ajo realizohet nga njeriu në çdo kohë dhe në çdo vend, dhe në çdo gjendje fizike apo pozicion qëndrimi, si ulur, në këmbë, duke ecur, me zë, nën vete e nën heshtje. Allahu, i cili i gjendet njeriut më afër se damari i qafës, në çdo moment dëgjon lutjet me zë apo pa zë, të fshehta apo haptazi. Një nga emrat e Allahut është El Mujib, që do të thotë lutje pranuesi. Dhe Zoti ka premtuar, lutmuni mua, se do t'ju përgjigjem. Për besimtarët, jeta nuk mund të mendohet pa lutjen, sepse jeta vetë është një lutje, nga lindja e deri në vdekje. Krenaria e njerëzimit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka thënë se lutja është vetë adhurimi. Kjo pasi teksa i lutesh Zotit, ti ndjen nevojën që ke për të. Teksa i lutesh Zotit, ti je përulur dhe i nënshtruar vetëm atij. Në derën e Zotit mund të arrihet vetëm me anë të lutjes. Allahu na ka krijuar bashkë me dëshirën për të kërkuar. Ai na mëson edhe si të kërkojmë me anë të atyre lutjeve. Pa dyshim që lutjet më të bukura e më të ndjeshme, Allahu ja ka mësuar profetve. Shpesh herë lutja del nga zemra drejt për drejt, vetëm si një ndjenjë, në formën e një dëshire të zjartë atë një pasioni. Në këtë rast, njeriu nuk përdor asnjë fjalë. Ndoshta as buzët nuk i lëviz. Po i është aq i ndërgjeshëm se Allahu e di gjendjen e tij dhe atë që do zemra e tij më së miri dhe lloj gjithçka në dorën e tij. Kështu dhe i gjen përmbushje për kërkesat e lutjet që ka. Ashtu si në rastin kur profetin Ibrahim po e hithni në zjarr, në çastin kur çdo shkak hesht, çdo mundësi është e pamundur, urdhri hyjnor i bëhet atij burim shpëtimi në një formë të tillë që askush nuk e priste. O zjarr, bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin, dhe zjarri u ftoh. Përcjellja me gjuhë, me fjalë ndjenjave të zemrës drejt Zotit është një tjetër formë e lutjes. Në këtë formë robi paraqet vetëm gjendjen e tij. Nuk kërkon diçka specifike. Ndonjëherë ai mund të shprehë edhe gjendjen në të cilin ndodhet, edhe atë çfarë kërkon. Në Kur'an jepet shembulli të dy formave të kësaj lutjeje, si lutje profetësh. Si shembull i formës së parë janë lutja e profetit Ejub alayhiselam. Mua më ka goditur fatkeqësia, e ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Dhe lutja e profetit Junus alayhiselam. S'ka zot tjetër përveç teje, qofsh i lavdëruar, me të vërtetë unë kam gabuar. Kurse shembulli i formës së dytë është lutja e profetit Zekeria, i cili lutet Zotit kështu. Zoti im, dhurom nga ana jote një pasardhës të mirë, se ti me të vërtetë je dëgjues i lutjes. Në jetën e profetit Muhammed alayhiselam, lutjen e hasim në çdo lloj gjendje. Përgjërimi e thirrja e shpirtit të tij nuk rreshte asnjë çast. Ai thoshte një lutje të posaçme për çdo situatë, duke lartësuar qenien e tij njerëzore dhe duke e bërë thuajse një me angjëjt. Edhe në ngjarje të tjera si për shembull, thatësira, eklipset, zjarri, përmbytjet, stuhit e fatkeqësitë e tjera natyrore. Profeti lexon lutjet e posaçme, që edhe të formohet shpirti i përbashkët i shoqërisë, edhe njerëzit të drejtohen Zotit në çdo situatë.